Familjar dhe besimtar ortodoks janë mbledhur sot në kishën e shenjtë të Apostull Pavlit dhe të Shënastit për të kujtuar 26 vjetorin e vdekjes së njërit prej klerikëve më të nderuar të qytetit të Durrësit, At Erazëm Jorgos. Papa Erazëm, siç e një popull, lindi në fshatin Lind të Pogradecit nga një familje ortodokse dhe adhetare në vitin 1902, që fëmijë shërbente në kishën e fshatit dhe u spikat nga prifti për përkushtimin e tij dhe të familjes së tij ndaj besimit, si dhe për talentet e tij në fushën kishtare për zërin e tij të bukur dhe kumbues. U martua shumë i ri dhe po shumë i ri u dorëzua prift pas studimeve për teologji në seminarin e manastirit. Fillimet e tij si prifti pati në vrak të Shkodrës për të shërbyer komunitetit ortodoks sklav në këtë krajinë. Pak vite më vonë, me propozimin e një prej tregtarëve kryesor të Durrësit, Zotit Kristaq Zakurillos, vjen si prift në qytetin e Durrësit, ku në vitin 1924, hierësia e tij Zot Theofan Siljanoli i jep titullin ikonomi kishës së Shën Spiridonit, në të cilën shërbeu për 43 vjet me përkushtim. Jemi mbledhur sot në këtë kishë të shenjtë për të kujtuar 26 vjetorin e fjetjes së njërit prej klerikëve më të nderuar në qytetin e Durrësit, At Erazëm Jorgos. Fjalën e sotme të shërojmë të hapim disa vargje të Apostullit të madh të popullve të Pavlit, i cili në letër që i drejton Timotheut e këshillon që kleriku duhet të jetë i patëmet, i përmbajtur, i arsyeshëm, i matur, mikpritës, i Zotit të mësojnë të tjerë. Karakteristika të tonë të cila duket shumë qartë që kishim përmosur dhe formuar edhe karakterin e At Erazëm Jorgos. Gjatë periudhës së luftës së dytë botërore, kur gjermanët arrestuan rreth 300 burra dursak për të internuar më pas në kampet e përqendrimit në Prishtinë dhe kampet të tjera në zonën e Ballkanit, At Erazëm mblodhi këshillin kishtar dhe vendosi të kontribuojë nga të ardhurat e kishës. Gjithashtu mblodhi edhe shumë të ardhurat të tjera nga tregtarët e Durrësit, si dhe nga të afërmt e personave të internuar dhe paguan gjermanët, duke bërë të mundur që këta 300 burra të kthehen në shtëpitë e tyre. At Erazëm Jorgos dhe At Petronani ishin dy klerikët e vetëm ortodokë të qytetit të Durrësit, në meshën e fundit të 17 marsit të vitit 1967, datë pas së cilës u ndalua ushtrimi besimit fetar në vendin tonë nga regjimi i egër ateist o komunist. Me gjithë informacionet e pakta që disponohen, Papa Erazëm ushtron të shërbesën e ti fetare dhe gjatë periudës së ndalimit të ushtrimit të besimit fetar. Në mënyrë të fsheta i ka pagzuar nipërit dhe mbesat e ti në shtëpi.